Çfarë mund të bësh me 5 hektar tokë të marrësh 280 litra naftë, të zgjitë sharake. I plotësova të gjitha dokumentat, 1.300.000 lekë, e vesmura 100 lekë. Me fakti, unë kam paguar për një parcel 6.000, 20.000 lekë vetëm për pastrimin e kanalit. I administratorit të inceneratorit Tiranës. Në Shar, ku është inceneratori, me që është fush, aji e kishtë registruar si ferë. As kam bjellë, as kam bërgjë, po lekët e bashkimit Europian, që mundi merë një ty, i ka marë ajë 250.000 euro. Me fakte, me prova, dhe as nuk skuqen, as nuk sverdhen, dhe më të prekit ligji apo të vijet drejtësi. Kështu që mendoj që të gjitha problemet tuaja unë do t'i ngrë në parlament në çdo moment,